Pjesërisht publike, u mbajt edhe seanca e sotme në Hagë. Dëshmitari 62 i prokurorisë dëshmoi me videolidhje dhe nën masa krejtësisht mbrojtëse. Në përmbledhjen e lexuar, prokurori Matt Hulling tha se dëshmitari ishte arrestuar dhe rrahur nga ushtarët e UÇK-së në fillim të vitit 1999. Gjatë kohës kur keni qenë ndaluar, a ju kanë dërguar ndonjëherë përpara një gjykatëse? Pas këtyre pyetjeve, prokurori Hulling kërkoi që seanca të kalojë në private. Pas pauzës, seanca vazhdoi me pyetjet nga avokati Hashim Thaçit, Luka Mishetiq. Në përgjigjet e tij, dëshmitari pohoi se në kohën kur ishte ndaluar, kishte më shumë se një vit që ishte ushtari i UÇK-së. Në kohën kur u liruat nga ndalimi, ju u kthyhet me një herë, thuaj se me një herë në radhët e UÇK-së, që të shërbenit në radhët e UÇK-së. A është e sa këtë dëshmitar? And you continued. Dhe vazhduan që të shërbenit në radhët e UÇK-së deri në fund të luftës, apo jo dëshmitar? Pjesa tjetër e seancës vazhdoi punimet në seancë të mbyllur.